Edhe pse shteti pre nga vjen, ende nuk e ka njohu Republikën e Kosovës, shefi zyres ndërlidhse të Slovakis, Lubomir Batëri, po i viziton institucionit lokale të vendit. Ky zyrtar Slovak vizitoj sot Felizajn me që rastu takua me drejtues të pushtetit lokal, si dhe me një numër të bizneseve të këtushme, të cilët merën kryesisht me prodhimin e drurit dhe PVC. Shefi zyrës nërlisa të Slovakis, tha se këta afarist, po i takon me qëllim që të njëhet më përse afërmi me sfidat dhe kërkesat e tyre në mënyrë që ato të përcillen edhe tek qeveria Slovake. Uh, Qëlimi vizitës time në komunën tuaj është tek mundësit për bashpunem. Ne kemi ardhur që t'i dëgjojmë halë dhe kërkesat e juaja në mënyrë që ato t'i dërgoj pastaj në qeverin Slovake dhe tek bizneset atje që meren kryesisht me këtë loj afarizme. Ndryshe, gjatë takimeve që kemi mbajtur në Gjakove Pej, tash veç kanë filuar disa biznesmen me bashpunimet të reja në Slovaki, tha Batari. Një nga problemet kryesore që biznesmenet Ferizajas u paracitën para mjusafiri Slovak ishte mungese avizave. Kjo munges të për zhvillimin e ekonomis edhe jashtë Kosovës u diskutua edhe nga i pari Ferizajt marem sfarqa. A i thaset të gjitha halë dhe sfidat që kanë afaristët faristët lokal, ja prezentoj shefi të zyre së Slovakis në Kosovë. Në njoftova me pengesat e drejt për drejtat që po kryohen nga mungesa e liberalizimit vizave dhe nga mungesa afsison për të, për të klasuar prodhimet dhe produktet që prodhohen këto në tregun evropian dhe natëresht isha i knoqën me vlerësimet që janë bërë komunës e Ferizajt nga komunës Ky përfaqësu si cili sigurisht që do të raportoj edhe në Bruxelles për pengesat që po zhvillohen në zhvillim të bizneseve. Kam besim të plot që pas hapjes që po i bëhet Kosovës duke u integruar institucionet ndryshme dhe asociacionet ndryshme në bashkësin evropiane, edhe këpër fasu si Slovakist do të ndikoj në mënyrë dhe drejt për drejt në sensibilizimin e opinionit shtetëror Slovak për të pranuar Republikën e Kosovës si shtetë, Ndryshe, kryetari komunës këtë mësafer të Slovakis e priti në zyrën e ti me një risi. Aj pre ka filuar të zbatoj regulorën për vendosin e fotografisë të presidentit të Kosovës. Për fundimisht, fotografia Ashim Thlaqit u vendos në murin e zyrës së sfarqës, a për fotografisë të doktor Ibrahim Rugovës.